U përfolën për një lidhje, Bearti bën surprizën romantike Jasminës. Jasmina Kadriun mohoi lidhjen me Beart Rexhepin gjatë një bisede me ndjekësit, por detaji fundit na bëri sërish të dyshojmë se ka diçka më shumë se shoqërimi mes tyre. Jasmina ka festuar ditë lindjen ditë më parë dhe në fest nuk mungoi Bearti. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ku të pranishëm nga programi ishin dhe Adheu, Ana Leshi dhe Fationi. E dhuratat dhe befasit duket se nuk do të mungojnë, edhe sot, dy ditë pas ditëlindjes, Jasmina ka publikuar një foto me një tuf me trëndafila të bardhë dhe dy të kush dhe ka etiketuar Beartin duke zbuluar se ishte ai që ja dhuroi. Kujtojmë se dyshja kishin lidhje me konkurent të tjerë, Jasmina me Andi dhe Beart me Tejan dhe janë nga personazhet më të përfolur në emision, dhe çfarë po ndodh mes tyre mbetet për të parë. Thank you.